Vazhdoj me lajme të tjera. Prokuroria e Tiranës ka strukturuar një grup prokurorësh për hetimin e çështjes së aeroportit Vlorës. Hetimi është regjistruar për tre individë, biznesmenin Behgjet Pacolli me të vëllan Emin Pacolli, shtetasin Nelson Çela, administratori i kompanisë MËM në Zvicër, Mapco Construction, shtetasin Nelson Çela u thirr paradite në prokurorinë e Tiranës, ai dha një deponim, ndërsa fill më pas nënshkroi dorëheqjen si administrator i kompanisë në pronësi të Pacollit. Të tre ata janë zyrtarisht në hetim për mashtrim me pasoja të rënda, mashtrim kompjuterik si dhe falsifikim të dokumenteve dhe akteve. Procedimi penal kundër zotit Pacolli dhe dy të tjerëve mban numrin 6406 dhe ka nisur në shtator pasi një kallëzues me vlerë u vu në lëvizje nga shërbimet inteligjente partnere. Një anëtar i strukturës hetimore besohet se ka marrë clearance nga FBI. Kjo histori duket si përplasje korruptive Balluku Pacolli, mban një shqetësim edhe më të fortë se korrupsioni, pasi ka indicie se Pacolli është duke lidhur ujdi shumë larg për të vënë kolateral aeroportin e Vlorës. Veprimet e tija kanë lënë gjurmë pranë Astanas në Kazakistan. Shqetësimi është se akrobacitë korruptive të zyrtarëve Tiranës kanë çuar lojën shumë më larg se korrupsioni. Aeroporti i Vlorës është kapacitet strategjik logjistik në Mesdhe, ndërsa mënyra si ka vepruar Pacolli ka ngritur shqetësime se ai mund të jetë duke krijuar korridor për interesa strategjike ruse në Shqipëri. Pacolli pretendon se ka pasur një aferë dhe ujdi korruptive me zonjës Balluku dhe ish administratorit Valon Luka, për cilën zoti Pacolli thotë se nuk dinte gjë prej gjëje, duke luajtur kartën e një burri në moshë të çiltër deri diku naiv. Ndërmjet kompanisë Pacolli Mapco dhe partnerit 2A Group të Imer Ademit ka disa kontrata noteriale që bëjnë fjalë pikërisht për kalimin e aksioneve, por Banka Kombëtare Tregtare deri në këtë moment rezulton se po mbështet hapur inkusionin e zotit Pacolli dhe nuk po i kryen procedurat paraprake që lejojnë regjistrimin e kontratave të mëparshme me bankën.